Në Shqipërinë e fund shekullit të 18 dhe fillim shekullit të 19, zejtaria njohur një zhvillim të gjithanshëm, ku përfshihej edhe ajo e prodhimit të armëve, sidomos në Shkodër. Në prag të 28 dhe 29 nëntorit, në muzeun e qytetit u çel ekspozita e fondit të armëve. Mes tyre qëndron pushka tip hute alipash gucis e markës Henry Martin, prodhuar në SHBA në vitin 1864 dhe e zbukuruar me fildishe argjend në Shkodër. Turnis ka nga mesi i shekullit 18 deri në derë vitin 1850, territoret shqiptare, në kenë prodhuse të armëve të zjarrit, prodhuese dhe eksportuese, furnizuese të rumelis, të linjes së mesme dhe janë eksportu drejt veriut. Është një në rastet e rralla kur territoret tona eksportojnë jo lëm të parë, por eksportojnë diçka të prodhume gati industrialisht. Bukuria dhe teknika e punimit të armëve të shqiptarëve janë dy elementë që kanë tërhequr vëmendjen edhe të studiuesve të huaj. Një pjesë e mirë e tyre, ato që kanë vlera të veçanta dekorative janë në prodhimin e vendit. Edhe po çojmë te armët e zjarrit, kanë disa pushkë që janë të prodhuara në Shkodër, me chartet për shkak janë gjëra që unë mësova të hap dokumentacionin për kat, janë të prodhuara në Hajmel të Shkodrës, në disa punishte, ndërsa një pjesë janë të serm jashtë të prodhuara në Shkodër ata dekoracionet. Pjesa tjetër kena prodhimet shqiptare që janë në Elbasan, në Berat. Ndryshe nga armët dekorative, ato të luftës nuk kishin zbukurime, por ishin të forta për të përballuar kushtet e rënda të betejave.